Spiro! Spiro, ky është Spiro. Një uni me Spiro në këto 20 minuta dhe fundit e emisioni. Okej, të duashëm. Të urej. Dhe është momenti që Spiro në duhet të lëshoj. E mu së të të! Të e miru pashë i Spiro. Ha, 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 ha. Dhe është momenti që Spiro në të lëshojnë të shkojt e familje vetë se ka 1.000 fëmije, 1.000 halle. Shkoj që kësi lëvi Spiro? Zemër, thua e miru pashin, po të si thua miru pashin Spiro, së pretë mundi shkoj si lëvi Spiro. Shumë mirë, dojë thua Spiro të miru pashin, thua e miru. Ćao, Spiro. Spiro, të vëdoj bësh? Dojë bësh të falë anuses të Spiro, së bëjtë falë amës, e femër me edukat. Të lidëm, bëjtë falë anuses, bëjtë falë anuses. Bravo, shumë. Spiro ik. Do kërcesh dhe njërë Spiro? Për shefin ton? Ja, ka që ishte. Oke. Okay. Spiro, ti esh mirë vëlla. Shiko rrugën hartë sytë, se kjo do të keqe. Dale? Jo, Spiro nuk ka ngordur, thjesht po shtiret. Spiro nuk ka ngordur. Një kërjesë. Ja. Spiro nuk ka ngordur. Spiro...